Përshëndetje meq të kanalit Alba Story. Jam një grua në moshën 22 vjeçare, ku edhe unë vendosa të ndaj një pjesë të jetës ime me ju. Historia ime fillon që nga e vogël e deri më sot. Isha një vajzje time dhe rritur me lot në sy. Si çdo e re, edhe unë u dashurova me një djalë. Edhe pse, pak ishte herët për mua, zemra nuk më pyete. Djali që u dashurova në të, më kishte parë diku, që unë, as që e kam parë, as që kam ditë që e kam pëlqyer. Kështu që, pas një muaje që ati kisha pëlqyer, më tregoi kushërira ime, që nga i moment u bëra kurreshtare tani atë djalë, sepse çuditërisht, filloi zemra të më rrah vetëm me fjalet e kushërirës. Se se e përshkruante. Fillova të merre informata për të, kështu kaloi më shumë se një vet derisa e takova, sepse ne nuk mësonim në të njëjtën shkollë. Erdhi edhe ai moment kur ne u takuam. E them të drejtën, më pëlqeu shumë. Ishte krejt ashtu siç e kisha imagjinuar. Si mund të jetë? Filluam të takohemi, bisedonim për shumë gjëra që na interesante, për njëri tjetrin. Unë kërkova nga e që të më priste për ta fillu lidhjen, sa të rritësha edhe pak, sepse isha shumë e re, ndërsa e ishte 18 vite e gjysa. I thash nëse dënë se paku edhe një 2 vite, s'munda. Edhe pse zemra më rrit e ditë natë për të, pranoj edhe ashtu u bë. U takonim rallë, sepse ashtu ishin rrethanat. Pasi kisha mbushur 18 vite më shumë, ai më premtoi që do të jemi së bashku gjithmonë, unë gati u çmena nga gëzimi, e vetmja gjë që më erdhi në mendje ishte të shkoja tek vendi i nënës, t'i tregoja sa e lumtur që isha dhe le të pushoj e qetë, sepse vajza jote është vajza më e lumtur në jetë. Ditët kalonin, unë doja të fluturoja nga gëzimi, po mirë po, nuk vazhdoj shumë ajo lumturi, sepse lidhja filloi të zbehej, e vëreja se diçka nuk po funksionon, po ashtu e heshtur e trishtuar, prisa si që ka pëndohet me të dashurin tem, pasi që premtoi, filloi të largohet. Tërkohin mendoja që ka pëndohet me mua, fillova për sëri ashtu si që isha mësuar të vajtaj, duke e pyetur veten apo qenka e vërtet si jetimi nuk mund të jeti lumtur. Dit pas dite, një javë fërmimi kishte biseduar me të dashurin tem, dhe kishte thënë se s'po mund të vazhdoj këtë lidhje, por pa i dhe një arsye. U shtanga nga lajmi që e mora, doja t'i jepja fond kësaj bote. E provova për prap, nuk mund ta bëja. Pa e kuptuar arsyen pse u largua në atë mënyrë, pas një kohe kërkoi përsëri të takohemi, por unë isha lënduar sa s'munda se pranoja, që të dalë të bisedoj, ndoshta kjo ke gabimi më i madh në jetë, që nuk pranova, sepse pas pak ditësh që kërkoi nga unë një takim, dhe unë nuk pranova veç krenaria e tepërt. Ai u largua nga vendi, kishte ikur në mërgem. Kur mora këtë lajmë më dokë si çdo gjë mori fond për mua. Kisha qindra pyetje në kohë, a thua pse ndodhi e gjithë kjo me mua. Jeta vazhdan, edhe pse lënduar e dërmuar, fillova studimet ashtu me këmbë me shpirë të këputur. Kisha humbur edhe shumë peshë, kalua një vete gjysëm pa marë as një lajmë nga e. Me që dhe s'keshim asesi të komunikanim, vetëm një herë provova ta thërresja në numër, po e mora nga kushërina e ti, për ndoshta ishte numri gabim, apo ku ta dija on. Koha kalante, të shtëpis më bënin presion me pyetje, pse nuk e gjej dika, sepse on në vendin e nënës kisha një erkan, që zavendësante. Ishte rënd, shumë e rënd për mua, jeta ishte? Shumë e rënd, isha vajza e vetme në atë shtëpi, ku pas kohë vendosa edhe on të vendosi për fatin te, dhe pse pa dashje u detyrova ta marrë këtë vendem. Vendosa me dikë që nuk e njeja mirë, por ndoshta fatin e pata ashtu. U martova me shumë dhimbje në zemër, u shuan ëndrat e mia të kahershme. Fillova një jetë të re, por pa e harruar dashurinë. Dhe atë moment ku më betua djali i cili e doja më shumë se veten. Kisha dhe një pikpyetje në kokë. Nëse nuk ishim darë ne asnjëherë përfundimisht, asnjëherë si kishim thënë njëri tjetrit jam të mirë. Por unë u martova dhe krijova familje, do shë dashurin që e kisha mbyllë në dry e mbaja si barë, por jeta vazhdan, dinda djem t'i rrita si angjëll. Me burrin kishim raportet e mira, edhe pse ishim të dytë botë të ndryshme,
por e vetë mja zgjidhje për ta kalu jetën dise ishte kështo. Kurse ka menduar që pas 20 viteve, ta kuptoj të gjithë realitetin e historisë time, për tani, shumë vonë. Historia e hidhur një ditë më vjen në Facebook, për ta planuar, edhe pse me emër dhe mbi emër tjetër. Unë e dija që është a e, sepse, ku më pare kisha gjetur ishte dashurin. Por kur, mendja nuk më ka shkuar ta bëj shok në Facebook, askur nuk ka mendu që ta qes një habër e ti, sepse tani, më isha grua, isha një nën. Ku me kreç shpirtin tem të lodhur, jam munduar të jam një shembull si grua, si nën e të tjera. Por ndodhi diçka e papritur, kur e pash që më kishte ardhur Facebook me pranu. S'mujta me e përmbajt dhe e pranova. Kështu që më e keqja nuk mbeti me kaq. Ne fillua me komuniku, qëllimi im i vetëm ishte vetëm ta pyesja përse e bëri këtë hapdrejt meje, por dorën në zemër isha kurrështare gjatë gjithë këtyre viteve ta dija pse erdhëm deri këto pa asnjë arsye. Ne filluam kontaktin çdo ditë më shumë, më tregoi krejt ato që kishte ndodhur në jetën e tij. Më foli për ditën e fundit kur më kërkoi të takohem, e që unë spranova, edhe pse kishin kaluar më shumë se 20 vite. Më kërkoi falje, e kuptova që një pjesë të fajit e kisha edhe unë, që nuk pranova, sa herë që më luti të dal e të sqarohet. Filluam të bisedoni me orë të tëra në telefon, sepse çdo gjë që kishte ndodhur gjatë këtyre viteve, i diskutuam. Kam qajtur si të rinj me zë, që nga ajo ditë që e kam planuar në Facebook, sepse me një anë më dhem ke burri djem. Por sa më shumë që doisha me u largu nga jeta edhe më shumë e doja, sepse fati ishte shkaktar që s'na lejoi që të jemi bashk. Pas shumë muajve që falem në telefon, vendosëm që të takohemi dhe të pim nga një kafe. Bashk, më tha vet një gjë që kërkoj nga te është vetë të përqafoj dhe të shtrëngoj si dikur. I thash nuk munda, sepse nuk mund t'i rezistoj afërsis të ndë. Dalëm, pim kafe edhe më shtrëngoj ashtu si shkërkoj, mirë po pas dy det në përsëri u takuam. Dhe gjithë shka ndryshoj, ne e bëm atë punën bashk, që nuk e këshim bërë kur kemi qenë të rinj. Gjithë shka ndryshoj në jetën time, nuk dija ku e kam kokën, ne duheshim si kur më falë. Në anën tjetër, ku mbeti gruaja dhe nëna krenare, që edukante, djemë të saj dhe i fleste për nderin. Ka t'jam baja, kur në jetë si shandjer ashtu e lumtur, sepse për gjatë gjitha tyre viteve unë i kisha ndëruar ato momenti që po jetaja. Më bërretëm në një pikë, sa që me ndonim të eshim për gjithmonë bashkë. Por edhe aji, edhe pse shumë vonë kish kriju familje, por kish grua dhe dy vajza. Unë burri në gurbet edhe pse ka ndohë me vite su këthy korë, s'ka me ndu një gjithë të tilë, ju lutëm më këshilani që ka të bëjt si t'ja falë vetës atë gabem që kam bërë. Ne vendosëm që ta ndërprejmë lidhjen, sepse dita ditës nuk mu ishim pa njëri tjetrin, por si ta filloj jetën kur të takohem e burrin, sepse aq kam qenë sinqert më parë sa që kur në jetë se kam gënyer, edhe pse kur se kam dashuruar e respektuar në maksimum. Por që ka të bëj, kur e di se ne duhemi, si kur të ishim të ri, jam në halë, ju lutem, më këshillani t'i pranoj edhe kritikat. Për të ndjekur historitë e tjera, bëjeni subscribe.